Pas një pauze nga muzika dhe media të Rozë, reperi është rikthyer fuqishëm në qendër të vëmendjes, si artistikisht, ashtu edhe përmes jetës personale që ka qenë gjithnjë kryefjalë për të. Thënë kjo, ai lançoi albumin e tij të tretë, Mërgim Stars, dhe bëri publike lidhjen me Lotina Harxhirin, që ka qenë goxha e komentuar këtë javë. E në fakt Mozik di shumë mirë si t'i bëjë njerëzit të flasin. Artisti shkakton shpesh polemika dhe ndaj mendojmë se edhe performanca e tij në mbrëmjen e dieshme në Sunny Hill Festival ka pasur disa elemente të mirëmenduara. Kështu në këtë event ai shoqëroi sigurisht nga Lotin, e cila duket se është tashmë kudo me të në koncerte dhe udhëtime. Ajo madje publikoi një video të tij në skenë që Mozik e publikoi në Instagramin e tij dhe gjeni çfarë. Vendosi emojin e një unazë. Para pak kohësh ai e konsideroi Lotinën në një intervistë gjëja më e bukur që më ka ndodhur në jetë, andaj nëse ata do të çonin lidhjen e tyre në një tjetër nivel, nuk do të na bënte habi. Por a ka ndodhur kjo diçka e tillë? Do të ndodhë së shpejti, apo thjesht Mozik e konsideron atë si gruan e tij. Detaj 2 që nuk na shpëtoi është fakti se Mozik këndoi mes të tjerash edhe Madam, këngën e dashurisë që ja ka dedikuar ish partneris dhe nënës së vajzës së tij, Loredanës, gjithkohës që ishin bashkë. Ai sigurisht që mund ta këndoi atë sepse është në repertorin e tij dhe kjo jo detyrimisht do të thotë diçka. Por kanë kaluar 6 vite nga ajo këngë që mbi të gjitha është edhe shumë personale, që atëherë Mozik ka publikuar 3 albume dhe shumë këngë të tjera.